Edhe në Shqipëri, ora të dielën do të lëvizi 60 minuta para, një ndryshim ky që ndodh në javën e fundit të marsit dhe zgjat deri në javën e fundit të detorit. Llogaritja verore e kohës fillon të dielën në mëngjesin më 31 mars në orën 02:00 pas mesnatë, kur me zhvendosjen e akreva prej 1 orë, përpara kohë do të llogaritet si ora 03:00 pas mesnatë. Në vendet e tjera ky ndryshim do të ndodhë sipas orëve përkatëse lokale. Për vendet e Bashkimit Evropian, ora e gjithë zonës do të ndryshojë në të njëjtin çast. Ndryshimi i orës më parë në Europë ka qenë jo i njëtrajtshëm, por a filloi të përzierohej nga viti 1974 pas krizës së parë të naftës dhe kur disa vende vendosën të çojnë përpara orën në mënyrë që të shfrytëzonin më shumë dritë dhe të konsumonin më pak energji elektrike. Ndryshimi i orës në Europë u vendosi ligji evropian në vitin 1981 dhe është rinovuar çdo 4 vjet. Norma evropiane vendos në mënyrë të qëndrueshme datat e fillimit të periudhës së orës së verës dhe përfundimin e saj, që tani respektivisht janë diela e fundit e marsit dhe diela e fundit e detorit.